Deputetja Demokrate Ina Zhupa ka reaguar për raportin e kontrollit të lartë të shtetit mbi Akademinë e Shkencave. U thotë se auditimi zbardh arsyen e vërtetë të luftës për mandatin e dytë të Gjinushit, vazhdimin e abuzimeve me paratë publike në emër të akademisë. Sipas Zhupës, Skënder Gjinushi kopsiti një ligj me ndihmësit e tij Koçi Beqiraj për të garantuar vazhdimin e abuzimeve, ignorimin e asamblesë dhe akademikëve dhe zhdukjen e fondeve pas një dokument. Vetëm një pseudo studim për Covidin janë gjetur abuzim 240 milion lek. Por sa e sa pseudo studime të tjera dhe abuzime të tjera janë bërë, Gjinushi pas një botim shkencor vet, është afërmend që akademin nuk e donte për shkencë, por për fondet publike që menaxhon. KLSH nuk arriti të zbulonte dokumente justifikuese për shërbime dhe dieta brenda jashtë vendit, pasi praktikat nuk ishin shoqëruar me program aktivitetesh, ishin pa data, pa numra protokolli dhe pa përcaktimin e kostove. Për çështjen e madhe të shkrirjes albanologjisë, vetëm për të marrë më shumë para Gjinushi nga shteti, KLSH konstaton se Gjinushi nuk ka hartuar asnjë relacion mbi riorganizimin e këtyre instituteve dhe nuk gjendet asnjë dokument që të provojë se kreu i Akademisë së Shkencave dhe ketë marrë opinionin ose aprovimin antarëve të tjerë të asamblesë. Këto gjetje, që lidhen me ignorimin e vendimarrjeve kolegjale, i kanë ngritur me 10 raste akademiku Artan Fuga brenda dhe jashtë akademisë, por veglat e korrupsionit vështirë se do i pranonin se ju priteshin krahët. Akademia e Shkencave në drejtimin e Gjinushit nuk ka vendosur në dispozicion të audituesve shtetror asnjë dokumentacion mbi mënyrën se si është hartuar projekt buxheti i institucionit, thot Zhupa në reagimin e saj në Facebook. Pikërisht këto gjetje ulëritse në një institucion që duhet të ishte djepi urtësisë, shkencës, kontributit për vendin, tregojnë se ku është katandisur Akademia e Shkencave në drejtimin e Gjinushit. Ato para publike jepen për akademikët e nderuar, për shkencëtarët e rinj, për studime e themelore për vendin dhe jo për rrushe kumbulla, dieta e udhëtime të kryetarit dhe adjutantëve të tij. Ky raport do të jetë baza për hetime të thelluara nga ana e drejtësisë shqiptare, sepse nuk mund të lejohen oaze korrupsioni dhe abuzimi në emër të shkencës që nuk bëhet.